Shqipëria vazhdon të pësoj një rëndi të vazhdueshme muaj pas muaj në rënditën e FIFA-s. Kontarja kujtjezika zbritur sërish me 4 pozicione në rënditën e re të publikuar nga qeveria e futbollit botëror për muajin mars. Kështu, kontarja e trenerit De Biasi rënditë tani në vendin e 84 nga vendi 80 që ishte një muaj më parë. Kujtojmë që në rënditën e publikuar nga FIFA një muaj më parë, Shqipëria kishte 432 pikë, ndërsa në rënditën e re kujtjezitë rezultojnë të kenë 384 pikë. Pavarësisht se gjatë muajit mars Shqipëria nuk ka zhvilluar asnjë ndeshje, rënja me 4 vende është e kushtëzuar nga ecuria e mirë e disa kombëtareve të tjera, të cilët kanë spostuar më poshtë kombëtaren kujtjezi. Ndërkohë sa i takon përfaqësuesve rivalë të Shqipërisë në eliminatorët e botërorit Brazil 2014, të cilat nisin në muajin shtator, bie në sy fakti se Zvicra nuk ka lëvizur dhe vazhdon të jetë në vendin e 18 me paq pikë sa Irlanda e vendit të 19. Norvegjia është në vendin e 24, pa pasur asnjë ulje apo ngritje, sikurse edhe Slovenia që vazhdon të jetë në vendin e 28. Ndërkohë në 10-shën e parë të skuadrave të mëdha bie në sy fakti se Spanja vazhdon të mbajë vendin e parë, e ndjekur tashmë nga Gjermania që ka pasur rritje me një vend, dhe Uruguaja që ngjitet në vendin e 3. Skuadra këto që kanë spostuar me 2 vende më poshtë kontaren e Holandës. Portugalia ngjitet në vendin e 5 duke spostuar Brazilin në të 6-tin, ndërsa Anglia, Kroacia, Danimarka dhe Argentina mbyllin 10-shën e parë. Italia ka zbritur me 3 vende dhe tani është në vendin e 12.